Mirëmbrëmje, ishte sot Shtat Tok. Ritakohemi sërish së bashku si çdo të premte për të folur për çështje të ndryshme. Këtë herë do të ndalemi tek Bashkia e Malishit dhe shërbimet që kjo e fundit jep ndaj qytetarëve të saj, e ndryshuar, komplet e transformuar tashmë edhe për vetë faktin që ka qenë pjesë e reformës territoriale dhe janë shtuar një numër i konsiderueshëm të fshatrave dhe ish komunave që janë bërë pjesë e Bashkisë Malishit. Prej gati 74.000 banorë është tashmë, në një kohë kur 74.000 banorë duan shërbim, duan dhe investime mbi gjitha nga ana e kësaj bashkie. Por për të folur rreth këtyre çështjeve kam të ftuar mbrëmjen sot me Stilian Belishtën, drejtorin e marrëdhënieve me publikun pranë Bashkisë Malish. Mirëmbrëma, faleminderit që erdhët. Mirë se ju gjeta, kënaqësi që jam në emisionin tuaj dhe dua t'ju falenderoj dhe t'ju përgëzoj për emisionin, pasi na krijoni mundësinë neve si institucione, po dhe publikut të gjerë që të informojmë ata mbi problematikat e ndryshme që me të cilat ata hasen në institucionet e ndryshme publike. E kuptoj. Në fakt ju keni disa kohë që jeni pjesë e Bashkisë Malishit, çka do të thotë që tashmë edhe për vetë pozicionin që mbani, aty e njihni shumë mirë edhe mënyrën se si funksionon tashmë ky institucion. Si është sot Bashkia e Malishit? Kemi të bëjmë me një bashki e cila ka ardhur nga viti në vit duke u përmirësuar të paktën? Okej, okay, atëherë faleminderit për pyetjen. Është një pyetje e cila kërkon vërtet një vëmendje të madhe dhe më mirë se unë këtë dua ta shprehin qytetarët, por dua të them që Bashkia e Malishit pikë së pari ka qenë prioriteti i qeverisë shqiptare në 2018 në lidhje me reformën për transformimin e shërbimeve publike që ajo ofron. Dhe lidhur me këtë, neve që nga marsi i vitit, që nga muaji 15 nëntor konkretisht i vitit 2018 dhe aktualisht jemi në maj, kemi implementuar sistemin e one stop shopit ose si që ndryshe zyra me ndales. Pa, pra. Dhe dhe zyra me ndalesë ka bërë të mundur që përmes 74 shërbimeve që ajo ka të kuadruar në sistemin e saj, t'ju vinë ndim shumë qytetarve. Një fakt tjetër shumë i rëndësishëm që vlen për të theksuar është edhe ardhja e dy sporteleve të Adisës, të cilat janë të implementuara në mjediset e Bashkisë Malish, përmes të cilave neve si institucion mund të ofrojmë ato shërbime që më përpara ofroheshin nga drejtoritë rajonale apo nga drejtoritë qendrore dhe tashmë qytetarët vetëm duke u paraqitur në këto dy sportele të Adisës mund të marrin shërbime që lidhen me zyrën vendore të regjistrimit të pasurive të palueshme, që lidhen me zyrën e punës, që lidhen me ISKSH-n, me ISSH-n dhe me fondin e sigurimeve të detyrueshme. Pra, ajo që unë dua të them është kjo, që neve përmes këtyre sporteleve të Adisës dhe sporteleve të zyrës Mendalesë ju keni bërë të mundur qytetarëve që këtë shërbim të mos shkojnë më ta marrin në Korçë, po duke kursyer kohë, duke e marrë direkt që nga Bashkia e Malishit. Ty besoj bëhet një kërkesë. Patjetër. Kërkesa dërgohet pa institucionet nga ana juaj dhe më pas rikthehet përgjigje. Çështje teknike që ka të bëjnë me aplikimin që bën qytetari pranë sporteleve dhe normalisht me një përgjigje për një kohë shumë të shkurtër, me një kosto më të ulët. Që të është e kosto e transporti që të shkoj, do humbi ditën e punës kur i thon fjalës. Shumë sakt, marr parasysh tu edhe kohën që do argjonte për të shkuar deri në Korçë apo edhe më larg se. Sa kohë ka që është aplikuar sistemi ose shërbimi me ndales në bashkinë tuaj? A dua të bëj një ndarje të qartë këtu ja, sepse kur flasim për Adisën, Adisa është agjencia e ofrimit të shërbimeve të integruara dhe normalisht Adisa ka një kontratë me qeverinë shqiptare e cila ka në fokus përmirësimin e shërbimeve në njësitë e qeverisë vendore. Pra Adisa ofron ato shërbime që lidhen me që më përpara i ofronin institucionet apo subjektet e qeverisë qendrore. Tani Adisa ka që nga data 15 nëntor që është funksionale në Bashkinë e Malishit dhe ofron shërbime që lidhen me ZVPP-n, me ISKSH-n, fondet sigurimit të detyrueshme, zyrën e punës dhe me gjithë. Ndërsa zyra me ndales ka filluar të implementohet në Bashkinë e Malishit duke filluar që nga muaji mars. Domethënë java e parë e muajit mars e ka gjetur të formuar mars të këtij viti 2019 patjetër dhe aktualisht jemi në atë fazën e zhvillimit të kësaj zyre të mëtejshme. Cila është e veçanta dhe si është konceptuar kjo zyrë? Aktualisht në mjediset e zyrës me ndales
ne kemi 13 sportele. 13 sportele të cilat janë funksionale dhe janë në shërbim të qytetarëve. Përmes shërbimeve të përcaktuara nga vetë sistemi i zyrës me indales. Risia e zyrës me indales është e këtij sistemi, domethënë sistemit informatik ose sistemit integruar të zyrës me indales, qëndron në faktin që është elastik. Çfarë kuptojmë me elastik? Që do të thotë, pavarësisht se ky sistem aktualisht ka 74 shërbime funksionale, pra ky sistem i përgjigjes qytetarëve për 74 shërbimeve ZMZ, përveç kësaj, në qoftë se nga bashkia mund të lidh një shërbim që nuk është regjistruar në sistem, por na lind neve si institucion që e ofrojmë këtë shërbim dhe normalisht bashkia nuk ofron 74 shërbime. Bashkia ofron një gamë më të gjatë të shërbimeve, jo vetëm bashkia Malit, por edhe shumë bashkitë të tjera. Atëherë mund ta përshtatim këtë shërbim e implementojmë dhe e futim në jashtojmë, pra i bëjmë një aneks të zyrës me ndales. Pra, do të thotë që në këtë rast qytetari nuk ka më nevojë të shkojë tek zyra e drejtorit të ndërmarrjes punëve publike në rast se ka një problem fjalëve me kanalizimet apo patjetër patjetër. Por vjen e bën kërkesën aty dhe nuk është e nevojshme fare që të ketë kontakt fizik midis drejtuesit le të themi sektorit edhe qytetarit. Shumë e drejtë dhe që ta konkretizoj më mirë për qytetarët, për publikun, nëse më përpara, pra pa u implementuar zyra me ndales qytetarit, duhet të shkonte të paraqitesh ke drejtoria të ardhurat për të marrë një vërtetim, pra një shërbim që lidhej me i ka paguar apo si ka paguar taksat vendore. Tashmë nuk do të paraqitet te kjo zyrë, pa e humbet kontaktin plotësisht qytetari me zyrat e tjera, po paraqitet vetëm në sportel. Pra prandaj quhet zyra me ndales. Domethënë front office, pika e parë e kontaktit është sportelisti i zyrës me ndales. Ai vjen atje, paraqitet me dokumentacionin përkatës, bën aplikimin për shërbimin në fjalë dhe me një okay nga sistemi ndalesi kalon drejtorisë përkatëse e cila përgatit sipas procedurave dhe e konfirmon përsëri që shërbimi të vijë në zyrën e ndalesë. Pra, qytetari aty ku aplikon për atë shërbim, aty e merr po këtë shërbim në një kohë shumë të shkurtër. Në ditë tjetër. Patjetër, te zgjidhet qytetari, mënyra e marrjes së përgjigjeve e zgjidhet qytetari, mund ta marrë në sportel, mund ta marrë në email, mund ta marrë edhe me postë. Pra, kjo i keni futur edhe këtë patjetër, sistemi të ndalesë. Sigurisht, ta marrë edhe nëpërmjet telefonit apo emailit përgjigje. Patjetër, absolutisht. Dhe aktualisht që po flasim, po përpiqemi që ta implementojmë funksionimin e zyrës me ndales edhe në institucionet administrative pasi Bashkia me Liq. Këtë do thoja që ja vlen ta çosh? Patjetër, pse referuar edhe mbas së një urive që mund të ketë në drejtimin e sistemit elektronik, qytetarët, emailin, gjërat në ato zonë, banorët në ato zona është le të themi do jetë patjetër, jemi në një fazë ku është shumë e nevojshme, absolutisht nuk mund të devijoj nga qëndrimi im që është shumë e nevojshme dhe ka arsye pse është e nevojshme, duke qenë se Bashkia Maliç është një bashki ku popullësia më e madhe, 90% e popullsisë i referohet zonës rurale, pra ne mund të flasim për njësinë administrative Pojan, e cila ka 17.000 banorë dhe vetëm qyteti Maliçit është diku te 7.000 banor. Pra, çfarë duhet të them me këtë pjesë? Duhet të them që në rast se neve nuk e shtrim këtë në institucionet administrative, atëherë është do duhet që gjithatë të vinë ke bashkia. Duhet të vinë prapë, pandë çfarë kemi bërë, domethënë. Pra nuk kemi çuar një shërbimi tek qytetarët, por do të kemi sërish të njëjtin problem që kemi. Kemi të njëjtin problem, pa cili është thelbi i zyrës me ndales. Në qoftë se më përpara qytetari vinte ke bashkia dhe duhet të priste në radhë për të marrë shërbimin, ne tani funksionojmë kështu, është shërbimi ai që e pret në radhë qytetarin për të ardhur dhe për ta marrë. E thon pak në mënyrë filozofike. Referuar numrin sporteleve është. Po, referuar numrin sportele. Zgjidhen këto probleme apo thjesht merren dhe aty ndaloj kthehen i përgjigjen mbase e that. Shkohet deri në ndjekjen e problemit deri në fund fare mbi ankesën që ka qytetari. Ndiqen personalisht nga njerëz të caktuar. Patjetër, domethënë ajo e veçantë e zyrës me ndales tonë që nuk besoj se është e shtrirë në institucionet e tjera. Është pasi ne kemi edhe këtu në Pokrates, po jo më kaq shumë sportet. Patjetër. Prandaj po e citoj cila është diferenca, domethënë, dhe si e kemi skemën organizimit në vesi si Bashki Maliçit. Për poshtë zyrës me ndales, e cila i referohet stafit që ne jemi 4 persona, domethënë që merren me menaxhimin e zyrës me ndales, po në këto mjedise të zyrës me ndales, ne kemi një sportel të dedikuar, enkas për qytetarët, që merr problematika që lidhen me një sektor të caktuar. Për shembull, në rast se kemi një drejtori të urbanistikës në institucion, kemi një sportel të ideuar po pikërisht për këtë bashki. Pra, për të marrë shërbimet ke drejtoria urbanistikës, qytetari paraqitet direkt në sportelin që është ideuar në mjediset e zyrës me ndales. Pra, atë shërbimin bazë, si mund të themi, atë shërbimin themeltar, ai e merr
patur kontakte të mëtejshme në mjediset e brëndshme të... Gjithsesi është një, besoj që duke qenë se shërbimi ri, qytetarët një pjesë më ta kenë informacionin, një pjesë më mëse kenë, kështu që pak të nështë një gjë e mirë që do të kenë më shumë akses në bashki sa i përket e problemet të tyre, sepse jo rallë në ndodhë që edhe unë jam dhe gazetar terreni dhe shumë që të rëgojmë janë kesë pra në bashkisë tonë të nuk në kanë këtyrë përgjigje dhe të rëgojmë këshu. Kjo loj gjë e legjurëm, mësë, se është si tip protokollimi që i bëhet edhe kërkesë, aty shkonë në zyrtare, kështu që s'ka nga e qonë. Atëherë, shumë e drejtë, atëherë sistemi ka një procedur të tili që ka lënë në këto halka, duat i përmëndë që edhe qytetarët ose publiku të di se qëfar bëhet me shëmbimin që e këtkonë. Pikë së pari, ti paraqitë dhe në sportele të dyrës Mendales dhe bën aplikimin. Pra, në momente që ti bën aplikimin, ti zgjithë shërbimi dhe shërbimi në sistem është i përcaktuar. Në moment që ti kezë gjithë një shërbim për, do me thënë, kezë gjithë një shërbim për vërtetim, për shumë për të arturat, në momenti që ti mbaron aplikimi, me një aprovoj që i jep sportelisti zyrës me Mendales, kjo i shkon direkt drejtorisë të ardhurave. Dhe, normalisht, në rast se drejtoria të ardhurave nuk kthen përgjigje, atëherësh sistemi legjurëm është ajo që ju sapot situat dhe kryetari bashkisë në këtë rast titullari ose personi deleguar me urdhër të kryetarit monitoron sistemin në vijimësi dhe në rast se kjo dhe aji e shikon se ku kanë ngjitur puna dhe atëherë çfarë ndodh, cila është ajo ana pozitive e sistemi dyrë në lesë. Së pari, duke qenë se humbet kontaktin e qytetarit me në punësit e tjerë, mundësit për të bërë, si mund të themi, korupcionja shumë të vogla, ose nuk mund të egzistojnë, pasi sistemi është funksional, është elektronik dhe nuk pranon asë një dojë aneksimi. Dhe e dyta është sepse nuk mund të ndodhë evitimi apo largimi i punojës dhe nga mjediset e punës, pasi të mbanë të lidur me sistemi. Pra ti duhet jesh aty, sepse qytetari mund të vinë një moment dhe direkt nga aplikimi që i bënë, që është një përshume shkurë të 5 minutat, do përgjigje. Pra dhe personit deleguar me këtë punë, apo titullari mund të monitorojë dhe mund të shikojë se ku ka ngritur problemi në çdo moment dhe në çdo kohë. Fakt, në përgjithësi bashkitë në Shqipëri e kanë pak problem të pjesën kërë pyet për financat, për transparentën, sa bëjnë këto publike, ku i bëjnë publike, sa kanë aksesin qytetarët në bashkinë të uaj që të jenë të informuar për çdo gjë që ndodhë brënda kësaj bashkia, që nga shërbimet, taksat që mblidhe nga biznesit, taksat që mblidhe nga familjet, mënyra se si shpërndarën të pastaj për të investuar në zonat të ndryshme. E kanë këtë loj aksesi qytetarët? Pa tjetër që e kanë këta akses qytetarët, mund të themi në një masë shumë të gjërë. Në fakt për bashkinë e Maligjit nuk është një faktor pengus, bërja transparente e gjithë veprimtarisë apo aktiviteti që zhvillojnë sektorët pa bashkia në të rësi. Unë dua të theksoj që duhet të bëjë një kronologji në lidhje me transparencën e bashkisë Maligjit. Pikë së pari, duhet të them që transparenca është dritë e një institucioni, një organizata apo një bashkie. Pra çështja e suksesit të një institucioni është transparenca publike, pa qytetar duhet të dinë se çfarë bëhen me taksat e qytetarëve, pra që ata paguajnë. Taksat që paguajnë, tarifat e mbushme që ata paguajnë. Dhe ku shkojnë këto realisht? Sepse realisht këto duhet shkojnë ke qytetari. Pra qytetari, bashkia do të, qytetari i sjell ato në vlerë dhe bashkia do t'i konvertojë pa t'ia kthej atyre si shërbim. Prandaj, pastaj mënyra se si ofrohet shërbimi, është ajo pjesa që qytetarët e gjykojnë që është një shërbim efektiv apo nuk është një shërbim efektiv. Gjithmonë përdor termin shërbim efektiv, pasi cilësor përdoret për ku kemi të bëjmë me një produkt. Tani, që një shërbim të jetë efektiv, pra që në sytë qytetarit një shërbim të jetë efektiv, ai duhet që të plotësojë të paktën dy kushte kryesore. Të ofrohet në një kohë sa më të shpejtë dhe normalisht të ofrohet në një kohë sa më të ulët. Këto janë dy momente më të themi kyçe që e bën një shërbim efektiv. Dhe qytetarët dhe neve përmes zyrës Mendales këtu kemi fokusuar që ta ofrojmë këtë shërbim sa më shpejt jetë e mundur dhe me kosta sa më të ulët. Dhe normalisht besoj se kemi arritur këtë qëllim, pasi qytetarët për të marrë një kartë shërbimi, për të marrë një vërtetim nga zyra e punës, për të bërë një aplikim në hipotekë, nuk është më nevojshme të shkojnë në Korçë, por vinë paraqiten sportelet e ditës në zyrën e Mendales të bashkisë Maligjit dhe mund ta marrin këtë shërbim për kohë të shkurtër dhe me kosta shumë më të ulët. Tani, në lidhje me transparencën e bashkisë Maligjit, ne nuk kemi një histori
nuk kemi patur më sakë një histori pozitive, të paktën, në 2016-ën, nga një raport vjetor i bërë nga InfoChip, pra qëndra për çështjet e informimit publik, ku ka si bashkëpunuës të së edhe USAID-in dhe PNUD-in, ose UNDP-në, Bashkia Maliqë për fatë të keqë është rënditur në vënd të 58, që do të thotë nga 61 bashki, Bashkia Maliqë ka që mund të thuash në vënd të me fundit fare. Para fundit, ta ku ishim. Në tre vëndet e fundit. Pa ku ishim, pra ku ishim. Në vërtetën duhet ta theme gjithmonë, ku ishim, ku jemi, qëfar kemi bërë dhe ku jemi dhe ku duhet të jemi. Kjo është pyetja që besoj që mua do më shkonde më shumë në veshëndim. Tani, aktualisht në flasim ka një raport, po të një fëqipit, i cili është bërë në 2018-ën, por duhet kemi parasysh që raporti bëhet i 2018-ës bëhet gjithmonë për vitin para ardhës. Dhe është bërë për 2017-ën, Bashkia Maliqë ka arritur që të shkojë në vend të 31. Pra, është arritur me 27 vende, 22 vende hapësisht. Është një rritje progresive, mund të themi, shumë e madhe. Dhe raporti 2019-ës, që është bërë nga BIR, por që nuk është një raport kombëtar, pra është bërë një raport për periudën 3 mujore, do më thënë, janar, shkurt, mars, Bashkia Maliqë rënditën në vëndin e 18. Pra, për sëri, është ngjitur, si mund të themi, sepse në këtë rast, ngjitja në kupton atë aspektin pozitiv, ka arritur që të jetë në vënd të 18. Pra, kemi një progres të dukshëm të transparentës në lidhje me atës të qëfar kemi qënë, ku jemi dhe ku duhet të jemi. Cili është synimi dhe objektivit tonë? Synimi dhe objektivit tonë për transparentës në Bashkinë e Maliqit për 2019-ën, duham dhe do të kemi me pa tjetër në dhjeqen e partë Bashkinë e Maliqit. Ku i publikoni këto, përshëmë, ku i bëni ju ditur akto dhe gjerës? Bashkia Maliqit... Pra, nëse një qytetarë vjen dhe thotë që unë duha të di që për vitin 2017, sa është investuar në zonën ku unë jetoj? Pa tjetër, pa tjetër, pra, do t'i përgjit. Pra, vjen dikush nga Pojani dhe thotë që unë duha të di, Pojani shim math, por base për lagjën ku jeton, qëfar ka për Bashkia e Malishit për lagjën time, në drejtimin e kanalizimeve, të kudim të ujre, të ujselcave, ndryqimit rrugor, investimin, gjelbërimi, sepse janë tarife që i paguaj në gjitha qytetarë. Si e merë këtaj? Si e merë, po, dakor, pyetja është e drejtë. Atëherësh, për posë rriteve sociale, të cilët normalisht janë të shumë, që duke filluar që nga Facebook... Ok, se ato më t'i qënë dhe pak fasadë, aty dele e pjesa që bëm puna, bashkia bëm punë, se ka dhe zona që... Nuk, ideja është që faqja zyrtare, Bashkia Maliqë, faqja Facebook, pasqyron në çdo moment dhe në çdo kohë të gjitha punët që kryen gjatë veprimtarisë ditore, javore, apo mujore, apo vjetore të struktura përkatë në Bashkinë e Maliqit. Po ashtu, edhe faqja e vetë kryetare të Bashkisë Maliqit është shumë aktive në lidhje me bërjen publike apo për bërjen transparente të punëve të kryera në këtë njësi. Për posë kësaj, Bashkia Maliqit ka një faqe zyrtare të saj. Juve ose qytetarë mund të klikojnë atje www.bashkiamaliq.government.al dhe normalisht aty janë të gjitha rubrikat përkate duke filluar që nga të dhe në lidhje me strukturën e bashkisë, në lidhje me pagat e funksionarve, në lidhje me bugjetin e bashkisë, në lidhje me zëra specifik të bashkisë për qëfar do të investohet, në lidhje me raportet e ndryshme të auditit, në lidhje me objektet e prokuruarat, pra me regjistrën e realizimit apo me regjistrën e prashkimit prokurimeve. Pra, në këtë faqe zyrtare të Bashkisë të Maliqit, ne bëjmë të mundur dhe transparente çdo pun të kryer gjatë veprimtarisë së përditshme apo një vjeçare, se vjeçare, valin buxheti të bashkisë. Dhe normalisht, për çdo ndryshim që pëson Bashkia Maliqit në lidhje me strukturë, në lidhje me projekt buxhetin, ne e përditsojmë me punojësat, me socialistët për katër. Si ndan bashkia investimet? I ndan në bazë të sasis parave që paguen varësit tarifave banorë si pas zonave, apo i ndan si pas, le themi, një nevoje emergjende që duhet ndërhyrë në një zonë caktuar? Pra, kemi dy zonë, për shumë, po marim ish komunën e Pojani, që sot është njësi administrative e Pojani, që ka i numër goxhat konsiderur shumë banorë, që do thot edhe... është njësia me madhe. Edhe tarifa që mblidhen nga jo njësi, janë sigurisht shumë herë dhe më shumë dha, po ta krasosh për shumë me Moglicën. Ku investon tani bashkia? Si i ndanë? I ndanë po në këtë lojforme, që këta paguajnë më shumë, do kënë më shumë investime,
apo shikohet me ndërhyrje emergjente? Normalisht, fokusi i bashkisë Maliq në lidhje me shpëndarjen e apo dislogimin e të ardhurave për të investuar në punë konkrete në komunitetin ku ne jetojmë, i referohet pra secili do marrë atë që kontribon. Tani, jemi në një situatë që dëshirat janë të pakufizuara dhe burimet janë të kufizuara. Pra, dëshira tonë si institucion është që neve të gjejmë të gjithë shatrat me ndryqim, të gjithë shatrat me gjelbërim, të gjithë shatrat me sistemin të rrugëve. Por, nga ana tjetër kemi burimet e cilat normalisht janë të kufizuara dhe këtu privohemi që realisht të shkojmë në të bëjmë investime në ato zona ku numri i popullsisë është realisht më i madh. Pra, sepse nuk është një soj si kur të shtrosh një rrugë, për shumë po e ze në fshatin ku në një janë vetë, në Beraz, i cili ka 20 banor, dhe të shtrosh një rrugë në fshatin po janë i cili ka 17, në një sinë e mështëve po janë i cili ka 17.000 banor. Pra, i një të shërbim do t'i shërbej 20 individve, po ama i një të shërbim në një sinë e mështëve po janë, do t'i shërbej 17.000 banorve. Dhe nisur nga kjo, është kjo eficienca e përdorimit të burimeve financiare, besoj se duhet të ndiqet kjo logjik. Për poshtë kësaj që ju e cituat, pra, ne shkojmë realisht aty ku është më problematike. Pra, ku situata është më emergjente? Si e bëjmë këtë? Programi buxhetor afatmesëm, i cili hartohet për periudhën 2-vjeçare dhe brenda këtij përfshihet edhe programi buxhetor vjetor, neve realizojmë dëgjesa apo konsultime publike me qytetarët. Realisht, çdo vit kemi mbajtur rreth 7 dëgjesa publike në çdo njësi administrative. Dhe cili është fokusi ose cili ku konsiston kjo dëgjesë publike? Aty marrim të gjitha shqetësime, të gjitha problematikat që vinë nga qytetarët, dhe më pas me strukturat përkatëse në bashki, strukturën e financës apo dhe strukturën e juridike, shikojmë se cilat janë problemet më bazike, më elementare, dhe normalisht investime do të përqendrohen aty. Po pa dashur të lëmë njëanë edhe fshatrat. Po sigurisht do të qendrojmë tek investimet, por do vetëm një shkëputje të shkurtër publicitare dhe rikthehemi sërish pas pak në studio për të vazhduar pjesën e dytë të emisionit. Flasim edhe për disa shërbime të tjera, por edhe disa investime që mund të jenë kryer, mund mos jenë kryer nga ne bashkisë Maliq. Vetëm pas pak. Jafa Champion, nga natyra ndër breza. Hajde një qika. Princin. Nga burimi njohur i drinit të bardh, vetëm për ju vjen uji më kualitativ në vendin tonë. Më i mirin nga peja, uji akull. Mirë, rikthehemi sërish pjesën e dytë të emisionit. Vazhdojmë në studio me Stilian Belishtën, me drejtorin e marrëdhënieve për publikun në bashkinë e Maliqit. Sigurisht ndër të paktet në fakt që kanë ardhur në emisionet e mia dhe nga bashkia e Maliqit, kështu që ju falenderoj edhe një herë. Faleminderit juve. Ishim tek investimet. Keni qenë pak të përgëdhelur në fakt nga ana e qeverisë shqiptare sa i përket fondeve që keni marrë apo mbështetjes së projekteve që mund të keni paraqitur. Qoftë me projektet e fondeve shqiptare të zhvillimit, ku diun me institucione të tjera apo edhe mbas edhe një granti të mirë që vjen nga qeveria çdo vit me buxhetin. Në fakt unë nuk dua ta konsideroj si përgëdhelje, por dua ta konsideroj si një këmbgulje të padiskutueshme të kryetarit bashkisë Maliq dhe normalisht mbështetja e qeverisë shqiptare në këtë drejtim, pra në drejtim të investimeve që janë bërë nga bashkia e Maliqit ka qenë shumë e madhe. Pra, bashkia e Maliqit ka qenë shumë këngulëse për t'i ardhur në ndihmë dhe për t'i shërbyer qytetarëve, pra rreth 70.000 banorëve të kësaj bashkie, ku pa diskutim kemi patur edhe mbështetjen e pa diskutueshme të drejtuesit politik të zonës, zotit Niko Peleshi, të cilën dua ta falenderoj në emër të banorëve të bashkisë Maliq. Dikur ish ministër, i cili... Dikur ish zëvëndëshme ministër dhe ish ministër. Në fakt, keni investuar sa duhet në gjitha fshatrat që përfshin bashkia e Maliqit, qoftë edhe në qytet, qytezën e Maliqit. Është bërë diçka e mirë për atë qytet, nuk e di, disa 10 më parë u dojsh qendra kulturore.
Dimitri Rogoc kam duket apo jo? Po, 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 është vërtet. Ndërkohë që ishte një fatkeqësi e madhe. Ndërkohë që jom larg se një javë më parë kalova në fakt në Maliç dhe kur u ktheva nga Korça thash po shkoj në çka Maliçi, ishte një rrugë që po ndërtoi dhe ishte pak problem për tarë, nga Livoniku deri në afër Maliçit. Por pash që sërish, edhe pse jam bërë disa investime në drejtimin e gjelbërimit, nuk më duk aq, le të themi, investim shumë i madh. Është ndryrë vetëm ke bari apo edhe në trotuare, ku diun dhe një rikonceptim të qendrës. Dua ta theksoj dhe kjo është lehtësisht aksesueshme edhe nga qytetarëve që Bashkia Maliç kanë për BTS të tëra katër fshatra dhe për gjatë këtyre 4 viteve që ne po flasim dhe që po qeverisim në pushtetin lokal, nuk kanë mbetur fshat patë në të cilin nuk është kryer të paktën një investim i vetëm për të mos thënë, më të mos thënë dhe 2-3 investime. Ndërsa, dhe mund të përmend disa nga investimet kyçe, sepse në qoftë se do rrim të ti përmendit gjitha investimet që ka kryer Bashkia Maliç, janë të shumta dhe normalisht edhe kohën. Kryesisht besojnë janë infrastrukturë, kanalizime, pastrime kanalesh, patjetër. Mund të përmend rrugën Petrush Vreshtas, e cila ka është e përfunduar rreth 5 km, një investim mbi 2 miliardë lek dhe sot Vreshtasi garanton një rrugë me standarde shumë të mira. Krijoi një si tip xhelozie mes bashkisë Pogradec dhe bashkisë Maliça, për shkak se Mijaveci i përket Pogradec. Është vërtet. Megjithatë ne kemi gjetur frymën bashkë. Kjo u quhet tamam si një pogodhëlli që vjen shqiptar në bashkisë Maliç. Kemi gjetur një fund do ta konsideroj si një këmbgulje dhe edhe gjithmonë si një frymë bashkëpunimi. Po çon si ka qenë. E rëndësishme është që qytetarët lëvizin lirishëm dhe nuk ka qenë një rrugë shumë e keqe. Ka qenë një rrugë vërtet shumë e keqe dhe ndihemi shumë krenar që kemi finalizuar me suksesin. Mbaj mend që kryetari i bashkisë ka premtuar në momentin që ndodhi ajo fatkesi e djegjes qendrës kulturore që do të bëj shumë shpejt. Në fakt ajo nuk është bërë akoma, apo jo? Nuk e vaj. Kryetari i bashkisë ka premtuar dhe normalisht Pallati i Kulturës ne kemi gati një plan. Bashkia Maliçe ka bërë për një kohë shumë të shkurtër një plan, i cili shkon në vlerën e 160.000 lekë të reja dhe normalisht jemi në pritje të miratimit të këtij plani nga Ministria e Linjes, pasi ajo është kompetente për financim. Bashkia Maliç është bashkë për 1 miliard dhe kusur lek. Po, Bashkia Maliç është një bashki normalisht, mund të themi rurale e varfër dhe si shumë lek për një bashki si Maliç të investojë 1 miliard. Patjetër, janë vërtet shumë lek, prandaj që neve kërkojmë mbështetjen e qeverisë shqiptare apo Ministrisë së Linjes për të investuar dhe për ta rikthyer këtë. Mund të bëjë një projekt pak më i lirë qendër komunitare. Çka me pak kosto. Pallati i Kulturës në bashkinë e Maliçit ka qenë zemra e Maliçit, ka qenë ikona, ka qenë simboli i zhvillimit të qytetarisë në atë vend, ka një stil dhe një arkitekturë të rusisë dhe neve duam që ta kthejmë përsëri në atë me atë fizibilitet dhe me ato karakteristika që ja ka pasur. Dhe normalisht këmbgulja tonë si institucion gjatë nga Ministria e Linjes apo dhe në qeveri do të jetë në çdo kohë, në çdo moment për ta rikthyer. Drejtani nuk është se keni marrë drejtën në jeshile, por drejtësi. Akoma nuk e marrë drejtën në jeshile, por që besojmë dhe shpresojmë se shumë shpejt pesim vizhgje pozitive nga Ministrisë së Linjes në lidhje me këtë pjesë. Teksa para disa kohësh isha duke parë edhe faqen, po ka u bën disa kohë, faqen e kryetarit bashkisë apo të bashkëmali, ka qenë një projekt në fushatën e 2015-s që premton temperaturën e hyrëse kur vjen nga Pogradeci në drejtim Maliç. Në fakt, ajo ura nuk është bërë. Çfarë ndodhi? Nuk u realizua dhe kjo pjesa e këtij investimi sa mbaj mend që tek ai projekti që ishte publikuar për bashkiaku në internet ishte një projekt goxha ambicioz. Është vërtet një projekt ambicioz. Aktualisht me që më cituat në momentin që u keni hyrë për në Maliç që kemi një rrugë në domethënë Livonik që po bëhet në fazën e investimit. Ajo domethënë duke filluar që nga Liboniku dhe mbaron shumë shpejt do të bëhet një bulevard i cili do të quhet bulevardi Drithas Maliç. Pra, ajo rrugë aty parashikon është një investim i cili do të fillojë që nga Drithasi, pra në kryqëzimin i rrugës nacionale që Korç Pogradec dhe do të dalë duke përfshirë dhe ndryrje në ur. Pra ja, në total rreth 2 pikë. Ka përshtypje që ura do të ketë më vete apo e përfshin ky projekt? E përfshin ky projekt dhe normalisht ky bulevard do të bashkojë mund të themi Drithasin me Maliçin. Sa jo, e ka fjalë për urën tjetër, unë të madhën, kryesorin që ky projekt përfshin edhe këtë pjesë këtu. Pra ndryrja do të jetë përgjatë këtij itinerari që unë e citova,
ku ky do jetë nga bulevardët më të bukur ato maligjet, po mos them që ajo nuk ka pasur mbrojtje sensore apo janë vendosur tani kur ndodhi edhe ngjarje të rënda siç ishte ngjarja që ndodhi para pak kohësh, një djalëri humbi jetën. Pikë parë ajo urë është pjesë, pikë parë ajo urë është pjesë e ministrisë së linjës, pra nuk është se është kompetente bashkisë së maligjit. Sidoqoftë tjetër në territorin e bashkisë, nuk mund ta menjanoj në asnjë moment, në asnjë kohë. Ska këtu, është një shkon se ka ministria dhe se ke hyrë neve. Patjetër, është një urë e konsumuar dhe normalisht ka patur nevojë për ndërhyrje dhe normalisht ne kemi ndërhyrë si institucion, si bashki, kemi kërkuar dhe nga Ministria e Linjës, ne kemi ndërhyrë me mundësitë që ne kemi patur realisht dhe thashë është fati mirë që ky projekt gjigant i investimit që do të transformojë pothuajse komplet atë zonë. Kjo përfshin edhe Maliqin? Patjetër, komplet. Ky që fillon në dritas, prandaj kjo është ideja. Është tutje do përfshihen rreth 12 metra katror që do të ka filluar aty dhe vazhdon deri në ka filluar dhe do vazhdoj deri dhe qytetin. Patjetër, një transformim, pra do të kemi një bulevard, do të kemi një bulevard të vetëm që nënkupton që nga dritasi deri në dalje të Maliqit ku është dhe ura që ju cituat. Bulevardi normalisht do të ketë kursi për biçikleta, do të ketë pem dekorative, pra do të ketë të gjitha standardet që shumë hapësira të gjelbëruara mbas ose çfarë se për qytetarët. Patjetër, ndryshim komplet të fasadave të përgjatë këtij bulevardi, të gjitha fasadat po do të transformohen përmes pa janë rreth 12000 metra katror që mund të jetoj. Duke qenë se dolëm tek pjesa e problemeve që ka Maliqi. Në fakt Maliqi ka pasur një problem të theksuar edhe me papunësinë. Mbaj mend unë kur punoja në ato zona ato kohë që kishte një numër goxhat theksuar personave që ishin pa punë dhe i gjejën kafene. Pra kjo ishte ndryshimi që ishin pa punë dhe i gjejën kafene, por gjithsesi mos e pjesa. Si është sot pa Maliqi? Papunësia pikë së pari është një problem makroekonomik dhe një problem jo një problem mikroekonomik, kështu që Bashkia e Maliqit në këmbgulin e saj dhe në objektivin e saj është përpjekur me sa ka patur mundësi që të zbutë sa më shumë këtë nivel të papunësisë. Se sa ne ja kemi arritur, atëherë është kjo çështje që vlen të diskutohet. Tani unë mund të them që dikur Bashkia e Maliqit ka patur një industri dhe aktualisht zhvillimi i industrisë në këtë bashkë për shkak se edhe zonë rurale nuk është në nivellet e dura. Zakonisht, familjet e bashkisë Maliqit në pjesën më të madhe të së janë familje bujqësore të cilët merren me ato punët e jetës së përditshme të tyre dhe normalisht investimet personale që ata mund të kenë në bujqësi. Në lidhje me papunësinë, unë padyshim, pa hezituar as pak, mund të them që gjatë këtyre 4 vjetëve numri papunësisë në bashkinë e Maliqit ka rënë dhe ka rënë ndjeshëm. Dhe fakti që ka rënë ndjeshëm lidhet me patjetër do të përgjigjem edhe kësaj pyetje, dhe kjo është lehtësisht e aksesueshme dhe e vërtetueshme edhe nga juve. Në bashkinë e Maliqit janë kryer një sër investimesh, konkretisht në njësinë administrative Moglic, ku po investohet në lidhje e ndërtimin e disa hidrocentraleve. Dhe një nga hidrocentralet, i cili është një nga hidrocentralet, jashtë hidrocentrali Moglicës, i cili ka filluar që në 2017 dhe mendohet të përfundojë në 2020, në 2021-in, a është një investim gjigant i qeverisë norvegjeze me atë zviceriane dhe unë po të them me bindje të plotë që në këtë hidrocentral janë punësuar rreth 2000 persona gjatë këtij harku kohor dhe vazhdojnë akoma që të një pjesë e këtyre vazhdon akoma të jenë në kontakte dhe në marrëdhënie pune në këtë hidrocentral. Është një hidrocentral, mund të themi i dyti në i pari në Ballkan nga më të mëdhen dhe me digën më të lartë dhe i dyti është ky hidrocentral më i madh në Evropë. Në fakt, një investim gjigant. Tjetër gjë që besoj që bashkia mund ta kishte pasur shumë herë dhe më të lehtë për pjesën e papunësisë, por që un kam përshtypjen që është një premtim i pambajtur i zotit Topçiu, është fakti se nuk ka arritur dot të rihap sërish tecin ose kombinatin e sheqerit. Që ka se teci s'ka më tecë, atje teci emri ka ngjitur, e morën për hekur, shitën për skrap, po kombinatin e sheqerit. Mbaj mend para 5 vitesh ka bërë një deklaratë goxhat fuqishë duke thënë se do vinin disa polak, të cilët do të investonin një shumë goxhat konsiderueshme parash në kombinatin e sheqerit, që mund të sillte edhe punësimin e gati 2000 njerëzve, si në kombinat, si në fushë, do të prodhoi pa ngjarje edhe një herë. Nuk ndodhi. Çfarë ka ndodhur? Pyetja juaj është shumë e saktë. Unë dua të ndalem që kjo industri në kohën kur ka ekzistuar industria e kombinatit sheqerit, mbante, si mund të themi, me punë edhe 2500 të punësuar dhe normalisht nuk ishin shumë pak, sepse në kuptonte edhe pak të një person për çdo familje 2500
familje. Për postaj, ajo vinte dhe gjeneronte në lëvizje gjithë atë sistemi prodhues edhe të bujqësis, pasi për zona përreth Maligjit është një zonë bujqësore dhe secili prodhonin dhe prodhimet aty. Fati keq për bashkinë e Maligjit që në 29 vjet pluralizëm të mbeteshin pa industri, pasi ishte Chelsea apo kyçi për të garantuar një mishënje ekonomike në këto familje. Nuk është e vërtet që ky është një premtim i pambajtur, pasi pjesë derisa s'është hapur dhe premtimi ta quhet pambajtur, premtimi nuk ket. Po të japun disa fakte që nuk është pambajtur, për shkak se bashkia Maliqi është në negociata të vazhdueshme me disa ortak të huaj, konkretisht polonezë, dhe shpresojmë dhe besojmë që në një moment caktuar dhe ata kanë shfaqur interesin e tyre, ne por normalisht kemi krijuar ato kushte lehtësuese që ta rikthejmë edhe një herë këtë ish kombinat në momentin fillestar të tij. Ndërsa pjesë të caktuar të ish kombinati janë marrë nga subjekte, nga individë. Edi është një pelet aty. Patjetër është një pelet, është janë disa biznese të tjera. Po ideja është të rikthehet kombinati, ajo se çfarë aty e kisha pyetur tek ajo. Fokusi edhe këmbullje. Dhe ka deklaruar me një zëll shumë të madh atëherë. Dëshira është, e ka deklaruar pasi dëshira shumë e madhe e tij që ta kthejë dhe përpjekjet e tij dhe këmbullja e tij nuk ka munguar në çdo moment në çdo kohë që jemi në negociata, shpresojmë. 5 vite janë në negociatë. Po nuk është diçka që varet konkretisht nga bashkia Maliqi, pasi bashkia Maliqi krijon ato kushtet që investitorët, pra investimet e huaja të përqendrohen aty. Pastaj interesi është i njerëzve të jashtëm. Disa që kanë shfaqur interesin dhe ne jemi në negociata, mendojmë që të përfundoj dhe normalisht pse jo edhe ne do të ishim shumë të lumtur dhe qytetarë që të puna do të donte të 3 vjet deri në 5 vjet të tjera, kështu që kam vështirësi që është një periudhë shumë e gjatë pastaj. Ideja është të mos mungojë dëshira dhe vullneti i njerëzve për të investuar aty dhe çdo gjë besoj sa se mund. Po, kam vështirësi që do ta ruani pjesën që do duhet për kombinatën e sheqerit apo do ta lëshoni për investitorët që do duan të investojnë në biznese të tjera. Nëse bëhet fjalë për nëse Bashkia Maliqi që ka një plan të qartë në lidhje me këtë pjesë, por nëse harrojnë kombinatën e sheqerit, nuk është kompetenca time që të flas në këtë pjesë, por dua të them që nëse bëhet fjalë për një investim i cili do të jetë në shërbim të qytetarëve, Bashkia Maliqi padyshim në opinionin tim duhet të jetë e gatshme që të bashkëpunojmë me këto dhe me çdo lloj mënyre për ta rikthyer atë. Ndërkohë jeni besojnë përgatitjet edhe të planit përgjithshëm urbanistik apo planit përgjithshëm vendor. Po, kemi. Edhe bashkia Maliqi ka pas të problem, që nuk ka pas. Ka pas. Është zhvilluar pa plan, ku të ru, ndërto këtu bëj atje apo jo. E ka pas këtë problem, nuk është se na ka shqetësuar dhe shumë, pasi bashkia Maliqi ka patur një plan veprimi, domethënë nuk është se ka qenë pa plan fare, por normalisht plani përgjithshëm vendor është ai që jep atë kornizën, si mund të themi, ligjore se ku duhet të përqendrohen ndërtimet dhe ku janë zona që ku nuk mund të. Normalisht bën edhe një, si mund të themi, një azhronim të gjithë sipërfaqes së zonës në thellësi. Kemi kaluar edhe 3 faza të konsultimit publik mbi planin e përgjithshëm me një studio greke. Jemi në hapa të mbara, besoj dhe shpresoj që shumë shpejt të finalizohet me sukses plani i përgjithshëm vendor dhe bashkia Maliqi. Patjetër, patjetër. Patjetër, pastaj është patjetër, patjetër. Është kjo që ai merr shqyrtim dhe normalisht kalon procedurën. Çfarë synimi ka ky plan i përgjithshëm? Pra ka synim zhvillimi më tej shumë bujqësisë, ku diun turizmi pastaj apo është i shpërndar? Po fokusi i shpërndar është i shpërndar, pra nuk ka një qasje diskrete ose të veçantë, zonë veçante, por unë mund të them që objektivi apo qëllimi kryesor i këtij plani ja është rivitalizimi në kuptimin e transformimit komplet gjithë bashkisë Maliqi. Një gjë pozitive të paktën që kam parë unë përgjatë këtyre viteve në bashkinë Maliqi është rikthimi i jetë i pyllit fazanëve. Shumë vërtet, shumë vërtet. Kur sa herë që bëja rrugën shpesh Korç po Gradec apo edhe për Tiranë, e shikoja që ishte ato pemët atje, nuk funksionon të gjë, kur vinim herët, bënim kronikat e përmytjes fushës Maliqi dhe pyllit fazanëve që mbushej me ujë një pjesë konsiderueshme të vetë, cepat, kur e thonë fjallës, së mund të mbushej gjithi. Sot është një jetë, apo jo? Është një jetë, është vërtet. Pra, po hesni drejt edhe zhvillimit të turizmit. Atëherë është para se të flasë për pyllin e fazanëve, se është një nga tema dhe një nga çështjet që unë flas me pasion dhe me dëshirë më të madhe që ekziston, jo si punojës i administratës së bashkisë Maliqi, po si qytetari aty, si banor i aty komuniteti. Para se të hyjë në detaje se çfarë kemi bërë ne si njësi e qeverisë vendore për pyllin e fazanëve, pra për transformimin e pyllit të fazanëve, dua të them që pylli i fazanëve ku ishte, ku është dhe ku duhet.
pylli fazanëve, nuk e din nëse më lejon të bëj të jap disa karakteristika të përgjithshme për të i treguar dhe qytetarëve apo vizitorëve që mund ta frekuentojnë atë. Është një habitat i krijuar edhe viteve 1960 dhe ka një sipërfaqe mbi 46 hektarë. Ndryshe quhet pylli për zieri maligjit ose pylli i fazanëve. Atë bukurinë e këtij habitati e si mund të themi e zmadhon më tej ajo pjesa që lagën nga dy lumenj, në pjesën veriore lagën nga lumi i Devollit, ndërsa në pjesën perëndimore lagën nga lumi i Dunavesit. Në këtë pyll, domethënë ka pasur një larmishmëri, pra një diversitet gjallëstash dhe bimësh. Konkretisht aty mund të gjejmë pisha, mund të gjejmë blirin, mund të gjejmë plepin, mund të gjejmë shelgun dhe lartësia mesatarëve, drurve që aktualisht ne flasim, arrin 22.7 metër. Është sikur gjaj madhe. Sikur gjaj madhe, vërtet sikur gjaj madhe, ka një bukuri të jashtëzakonshme dhe ajo, si mund të themi, ajo kombinimi asë tingujve në mbrëmje i cicërimave të zogjve me atë depërtimin e atyre rrezeve të dritve që atë perëndimit krijon një oazë të bukur dhe shumë tërheqës dhe shumë relaksues për çdo vizitor që kanë që aty. Ajo që ka qenë me veçanta këtë pylli ka qenë shpendi i fazanit, i cili ka qenë shpendi simbol i pyllit të fazanit. Çfarë ka ndodhur me këtë shpend? Këtu do ndalen dhe tregoj se çfarë është bërë për pyllin e fazanit. Fazanët, për herë të parë, në Shqipëri janë futur në rreth viteve 1300, pas herës sonë, kuptohet, në kohën kur është emeluar perëndoria osmanëve dhe e kanë marrë bushatlinte, kurse në pyllin e fazanëve, në vitin, fazani për herë të parë është futur në vitin 1974. Në 1974, numri i fazanëve në këtë pyll ka qenë 400. Do dueshin dhe 4 vjetë, pra më 98-ën, që ky numër të vinte në 1215. Në 81-ën, ka vajtur në 20.000, pra kemi kalim nga 1215 në 20.000, dhe për të arritur pasaj në fund fare, në 89-ën, në 1989-ën, pra një vit parëse të binte, të kalon në beshë ndryshimi sistemin nga i komunist në pluralism politik, në demokraci, pylli i fazanëve numëronte në 101.000 fazan. Pra që ishte një numër, pra ishte re me fazan. Mbi pyllin e fazanëve mund të thoshim për rreth. Ishte një bukuria rallë kush do shkonte dhe vizitonte atë. Për poshtë ka patur dhe gjallësa të tjera siç ka qenë kaprojnë, siç ka qenë sorkave. Uqej. Pastaj erë demokracia morëm çiftet. Dhe na u deshën 74, 99, pra na u deshën më pak se 20 vjet që ta të kishim 101.000 fazan dhe na u deshën nga 90-ta deri në 99-ën, pra na u deshën më pak se 10 vjet që në pyllin e fazanëve shkatrohesh çdo gjë. Deri në 99-ën, deri në 2000 kanë qenë 99 fazan, po pa 2000 dhe 2010, 2011, 2012 fazani në pyllin e fazanëve tashmë ishte një mit. E shpreme keqardhje këtë pjesë, po u bë zbimi total, jo vetëm i fazanit, po i gjithë të kafshëve, dhe dora bashakëse dhe e banorëve të kësaj zone dhe autoriteteve përkatëse, të cilët çdo ditë më shumë shkatronin sipërfaqe të pëllëzuara në këtë habitat të larmishëm, që ishte një habitat, mund ta quash artificial, pasi ka qenë një nga zonat qendrore, domethënë pylli i fazanëve, edhe pse i bër artificialisht, ai kishte një pylli i fazanëve është një mbetje moçalore e ishkënetës së Malikit, pra qendrës së fushës së Korçës në atë kohë dhe ka një rëndësi jetike në zonë. Po çfarë kemi bër? Për këtë periudhën që ne po flasim, pylli i fazanëve ka qenë administrimin e agjencisë së zonave të mbrojtura. Në varësi kjo nga Ministria e Mjedisit, normalisht, domethënë Bashkia e Malisë ka pasur asnjë lloj kompetence edhe përgjatë historisë së saj si qeverisje vendore. Gjatë mandatit që ne kemi ardhur, kemi bërë direkt kërkesë ministrisë, agjencisë së zonave të mbrojtura dhe Ministrisë së Mjedisit që ta marrim me një kontratë 10 vjeçare dhe normalisht na është aprovuar që nga 2016-a ne kemi kontratë veçare ku pylli i fazanëve është në administrimin e Bashkisë Maligj dhe Bashkia Maligj ka ndërhyrë me të gjitha mundësitë që ka patur për ta transformuar këtë në atraksion turistik dhe besoj se ja kemi dalë, ka akoma ca elemente dhe detaje të vogla që cilat do të arritin më shumë atë
atë bukurinë e këtij habitati, por kemi përfunduar të gjithë rrugën që të çon për këpylli fazave me një ndryshim për katës, kemi ndërtuar disa mjedise shkotshe. Në transport apo thjesht bëhet shumë secili shkon ka po, po aman aty kemi disa punojë që për turistët paktën këtë një transporti. Nuk ka një transport, po aman aman ka personel në pylli fazave që janë nga agjencia e mjedisit në epive dhe kullotave në bashkinë e Maliqit, të cilët bëjnë të mundur atë kemi një ciceron i cili bën orientimin e vizitorëve të ndryshëm që mund të vijë aty dhe mund të shpejtë gujë turistike. Po, keni arritur akoma të bëni në një flet palose ku duon një blok që kemi një gujë turistike i cila përfshin dhe pyllën e Fazanit, por është edhe më e lashtë se kaq, pasi duke qenë se Maliqi është në një vend shumë i lashtë që në kohën e Ilirëve, kjo gujë turistike ka të specifikuara dhe të përcaktuara edhe vendet e lashtë apo vendet që mund të vizitojnë nga arkeologjikët, mund të vizitojnë nga vizitorë të ndryshëm. Kemi dhe një ndratë marveshje me Ministrinë e Mjedisit që ja kemi propozuar ku në pyllin e fazave mund të bëjmë disa mjedise shlose që lidhen me mund të pista për vrapim, fusha volejboli, dhe ajo që unë e them me krenari është që ne kemi rikthyer shpendin simbol të këtij pylli që është fazani. Sot që ne flasim numri është 50, pra kemi një vit, kemi një... Do duhet një kohë shumë e madhe, po me gjitha të ato... Tek ta i stalë qishtë. Mund të bëhet edhe i që të shuhet shumimi, ose mbashtimi artificial, pra për mes inkubatorve, dhe ne kemi person nga një specialist i pyjeve dhe që mërët me këtë pjesë aty është një që duhet ta falenderoj dhe ta përgëzoj për i cili mërët me mbashtimin e fazanit dhe besojmë dhe shpresojmë që për pos shtimit të fazanit në VMC, që normalisht do t'i arrim, të futim dhe shpend të tjerë, pa dhe kafshët të tjerë si që sorkade, ka prati. Në fakt, një shërbim të cilin unë gjithmonë kam parë si përgjysmuar në bashkinë e Maliqit është pjesa e shërbimit shëndetësor. Për dalë masëve të një aktivitet që keni së shpeti, por nuk e ka vetëm një qendër shëndetësore aty, një ambulancë apo jo, nuk ka spital në Maliqi. Aktualisht, Maliqi... Keni një projekt masë për të bërë një spital? Pa tjetër, pa tjetër. Bashkjak, për të thonë fjallës. Pa tjetër. Nuk është se... Pavarësisht se ne kemi një klinik në... është një qendër shëndetësore. Një qendër shëndetësore në bashkinë e Maliqit, cila ka një staf mjekësh të kualifikuar dhe një personel infermierësh. Nuk është se kjo pjesë nuk ka shqetësuar, mund të themi neve apo komuniteti, pasi ata shërbime realisht e ka marrë. Merë parasysh dhe faktin që Maliqi ka një distancë shumë të afërt edhe me Korçën, kështu që edhe këto shërbime mund të inkuadrohen brenda këtij lëvizje. Dhe ajo që dua të theksoj me rëndësi është që aktualisht ne po flasim, aktualisht, në bashkinë e Maliqit ka erdhur një grup mjekësh amerikan, rreth 39, të cilat janë një grup mjekësh misionarë, e cilat po ofrojnë vizita falas për të gjithë banorët e komunitetit Maliqit, pavarësisht nga mosha që nga ata që janë të grup moshave të ndryshme, dhe normalisht për diagnozat që do të përcaktohen, do të marrin dhe medikamente falas, pasi është një bashkëpunim i bashkisë Maliqit, i këti grupi misionarësh mjekës dhe farmacive. Që besojsh një gjë mirë për banorët e falas? Pa tjetër që po, pasi nuk ka pasurime të madhe se shëndeti dhe nuk mund të vendosë është do të pasurit pa patu një shëndeti. Janë falas? Janë falas, është falas. Për posë që janë shumë specializuar. Për ta përmbyllur, edhe pse nuk do jesh që të dilin fare të kjo pjesa e fundit, por gjithsesi, jeni në drejt fundit mandatit, kështu që në këtë rast jom largë kësi sa dy ditë më parë është bërë dhe prezentimi i Gzim Topqiu, dhe bëjo. Po? Rikandidot në të gjashti, kësimi. Rivjen do të rikandidohet edhe njërë votën qytetarë. Në fakt, unë do të quaja herën e dytë të rikandidimit të kryetarit të bashkisë Maliqit. Do më thënë që ka shumë kohë që të shkoj ke i gjashta. Shpresojmë dhe besojmë që të shkoj edhe njëherë te i gjashta. Me numrin e mandateve që numëroj unë. Te i gjashta me këtë që po numëron ti, dhe ke i gjashta është. Pa tjetër, pasi normalisht ka qenë drejtuesja se bashkije për një bashki shumë të vogël atë kohë, 5.000-6.000 banorë, ndërsa me reformën teritoriale që bashkia është konturuar me 84 fshatat e sëj, është mund të quash një bashki të re të formuar. Pra është interesante që Gzimi është ende i fuqishëm për
për të vazhduar, pavarësisht se ka kaq shumë kohë aty në atë institucion, është ende energjik për të vazhduar. Energjitë e kryetarit të bashkisë nuk kanë munguar, ju au premtoj dhe ja garantoj, dhe nuk do të mungojnë kur, sa herë dhe çdo herë që bëhet fjalë për t'i shërbyer qytetarëve të cilët me vot e kanë zgjedhur ata dhe do ta zgjedhin përsëri në këtë mandat të dytë në datën 30 qershor. Kam përshtypjen se kryetari i bashkisë nuk është një zanat, por kanalli se gëzimit është për tamam një zanat sepse ka të gjithë vite që bën. Nuk do ta konsideroja si një zanat. Po nuk është pra as profesional zanat, por ka kaq shumë vite sa që mund t'i quaj. Do ta konsideroja dhe do ta konsideroj gjithmonë në opinionin tim si një pasion, si një dëshirë, si një vullnet i parreshtur i këtij njeriu për t'i erdhur dhe për t'i shërbyer në çdo moment, në çdo kohë dhe me gjithë mundësitë që ai ka, komuniteti që ai përfaqëson, dhe besoj se ai ka dalë në këtë pjesë pasi në këto 4 vjet që ne po flasim, Bashkia Maliç ka kryer një sër shërbimesh, pra ka transformuar plotësisht investimet në shumë fshatra dhe në shumë edhe në fshatra më të thella që neve mund të flasim. Mund të flasim për fshatin Strelcë, që është bërë ushtas kanalizime, në fshatin Zvarrisht, pa janë fshatra që janë lënë arrest për 30 vitesh dhe dora e këtij njeriu është vendosur mbi këto fshatra në këtë moment. Patjetër. Unë falenderoj që ishe sonë dhe mua. Faleminderit dhe juve dhe kënaqësi ishte ime. Kënaqësi të kisha në studio dhe shpresoj që herë të tjera të jesh sërish, pse jo për të prezantuar. Faleminderit, patjetër, me kënaqësi dhe unë do ta pranoj ftesën tuaj. Faleminderit. Faleminderit dhe ju miqtë që ndruat me ne, faleminderit të gjithë banorëve të Bashkisë Madhe të Maliçit që na ndoqët në këtë bisedë, por jo vetëm, të gjithë banorëve të qarkut të Korçës që ndruat me ne këtë mbrëmje. Ritakohemi për një tjetër sërish, ju uroj një natë të mirë dhe të qetë.